Înțimi, una i am economist diplomuar, kokë shkenca vetë ekonomist. Kokë ditur punë speciale në mësime, jam si trashëgimtar i njerëzimit, dietar i kompletuar. Nobelist në ekonomi. A kupton, Nobelist në fizikë, në kimi. Un jam nga 19 mirë në botë si trashëgimtar i njerëzimit. Si të 36 ka patru botë. Un jam në librin e gjeografisë klas 11. Ky monument i thot me disë tjerave, ky elli është sëmitini me emër, është si trashëgimtar. Ti shkrioni për katedrën. Po ka vënë ministri i drejtësisë para Çavit. Dhe këta më ndrojnë në cilësit. Jo stafon, specialisti, ekspert, nuk duhet të kryosh partitë. Po më sama, jo jam ledhri, me emër tjetër agron. Që kanë qenë specialist, ustave, që punojnë me vejla për metali e tjera. E, kanë qenë ata, këta me në cilësit atyre, po cilësit të mund si të rëgjimtar, në të më të mirë dhe botë, me monumente për botë. Projektet e palatë për shumë unikam, në komunizme, projektet, teknologjitë. I mësoj, vini hekur kështu, mbushet me betone, pjesa tjetër do lidhet kështu, do bëhet. Edhe unë i prekë. Gomonet i kanë shikuru. Celularët, unë i kam shtu, ata inxinjerët që kanë përdoar celularët më të mirë. A këto, gomonet i kanë shikuru. Liqenit e vejgjë, që funksionën, unë i kam ashtu projektuar e i duha, u vejgjë. Liqenit. Liqenit në Tiranë, unë kam projektuar e bovimë. Liqenit e Kolanicit, atë këmbakut, këmë të ikës. Plan një të arshëm, unë duhet marë pushtetë. Pushtetë? Pasaj, unë nuk jam lekazogu, imë bështjelë me këshu me maska. Mbreti originari, vërtet, jam e tu. Gjetje? E jam familje e këture. Derin 8 djetë që gjusë më kam jetuar në Korçë, adoleshentë. Edhe klasën e pare kam bërë në Korçë. Kam atë shkollë 21 vite arsimore, nga 10 muaj. 213 muaj shkollë kam mund, ditën. Unë da ditë qëfar për bënë në lulisht tani? Unë duhet takoj njërë, sa perandorit, kuj ka qenë perandor, Gjergo, edhe Jorgaki, Vlajë, sa tjerë, duhet takoj njërë. Një gjergjaj tim, e di unë këtu, Rizaj, Merema, e vinjo unë, një gjergjaj gjithmonë, është i Vlajë këtyre, edhe është i Biri Gjonin dhe e. Rizaj, Li Rizaj, thonë e mërë tjetër ati, Merema, thonë e mërë tjetër gruaj ati, që ka shpita, ishë partia social-demokratë.